para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Rrjetet sociale dhe numri i ndjekësve në videot e fundit janë një tregues i rëndësishëm për suksesin e një personazhi publik. Pjesa më e madhe të famshmëve shqiptar janë shumë aktiv në rrjetet sociale duke mbajtur të informuar ndjekësit me detaje nga jeta profesionale dhe ajo private. Por kush janë mbretëreshat shqiptare të Instagramit? Me nga 2.3 milion ndjekës janë Dhurata Dora dhe Enca Hadjiaj, dy këngëtare që vazhdimisht mbajnë të informuar fansat e tyre me detaje interesante. Me mbi 2 milion ndjekës është edhe Luana Ja, prezantuesja, autore dhe këngëtare shqiptare, e cila njihet për numrin e madh të njerëzve që e mbështesin çdo projekt të saj. 1.8 milion ndjekës ka arritur të ketë Dekida, e cila me hitet e vërës së fundmi është kthyer në qendër të vëmendjes tek të gjithë fansat dhe mediat roz. E pesa në këtë listë është Gjensira Mërtezaj, këngëtare shqiptare fal sukseseve të saj në muzikë, numëron 1.7 milion ndjekës.